Spari njëherë qeveria nuk ka shpenzuar as 100 darkë për asnjë lloj instalacioni në mjedisit e Këshillit të Ministrave. Qeveria ka ndërmarr një program të energjisë së rinovueshme diellore që do të shtrihet në të gjitha institucionet, duke filluar nga kryeministria dhe nga të gjitha ministrit, dhe nuk bëhet fjalë për një vepër arti, bëhet fjalë për një projekt energji të rinovueshme të kombinuar me krijimin e një mikroklime dhe të mjediseve të reja të punës për cilët ka nevojë aty. Dhe nuk është diçka që bëhet për mua apo bëhet për ne, është diçka që është aty dhe do të jetë për vite tëra e planifikuar prej kohësh. Dhe nga ana tjetër, teoria që duhen ndalur të gjitha investimet sepse kemi një situatë krize, është një teori për të manipuluar njerëzit, por nuk funksionon sepse nga investimet vijnë të ardhurat të tjera dhe nga të ardhurat e tjera rritet ekonomia dhe nga rritja e ekonomisë rritet kapaciteti për të shpërndarë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.